Domethonë, zotnia ka hup shpinë e babës. Kallzova, kam edhe dy tre raste të hapuna polici që ju kom ikë dhe se s'kom pas. Pe pamundësisë dhe, dhe po m'vjen keq pe tyne. Nuk s'mujna na m'u shty me mashtrus dhe. Ja, do Po këto ja kisha gdhi ftyrën, po jena në emision live. Ngam. Po ke paguar, Po, bre. po tash llogaret e ti do më për vitit 2011 kur e kena godit penthouse-in të kë, deri tash, dikun për afërsisht një mesatore leja qeras 250 euro, është një lopës. Do më thonë 4 banesa i kisha pagua. Veç pak se të unë më duhet edhe për Dubai më shku, po të këshim të bojmë një farë zgjidhje. Sa jem që të. A ki naj zgjidhje ti mi ja bo njerëzve të cilët janë në hall, janë në hall. Do më thonë, zotnia ka hup shpinë e babës. Zotnia s'po ka mundësi mo as me pagu qira. I ti naj zgjidhje me ja u bo. Une. Një bon të Ti- ti qysh, një se lidh jo, kryt. une. Po, që une po këshyri një zgjidhje dhe për këta dhe për veti me bo. Hajde. Cila është zgjidhja? hajde? Ku e lecat projekt? Që projekte do më unë. Ngëm, tash usta. Që të një kishte një qësaj banesë, është kjo ku të që të maruat, ti peshe banesën. Se i kem në ato vene të caktuma, ti ku i marojmë banesat. Po na peshuam projektin, po dhe nuk ka banesa. Që të maruat, ti veç hinë të. A, njëjtë do më thonë, Me do më thonë, ja. qysh i ke, ja u ke ofru në fillim, tash prapë e njëjta Ja, ja. situatë.